Mirë se ardhët shok, unë më Graniti, sot jena këthy me GTA 5, sot kina me lujt në qytet, ka me dollë vishune, kina me bo diqka interesant, diqka në gjesh me gumbo dhe mamëti, është një ide që gjeldel shumë interesant sa e revoj, dhe më thonë ka me dollë vish vet me luftu kundër krejt sesionit, ose me, ma mirë me thonë kundër krejt qytetit, kushdo që është online të lunë që të map, unë ka me luftu kundër tina. Në epizodin e parë që kom bo kështu dol ekstrem interesant, edhe e dyta pa dol shumë mirë, kështu që edhe sa të përbojna. Sa të qyshtash po luftaj veç vetë, këta tjertë kam flejt shumica, është ka gjavon që ata thasht me bo që ti din. Ta është djemë, nashta ju ka mërmolli për gëto, kështu që përbojna një sen interesant, po shkojna me thirë një helikopter, ose ajtë për thirëm një këso kjerë 3. Spedit sa këcilën. Për thiri këto që shkan shpejt, që shtash vjen, që e ka raketën për mas. Që ose ju pëlqen këto, janë që ose tani me vazhdu me këto, mund si shbajnë një shumë like. Se e kom vrejt kote e fundit ma shumë ju pëlqen Forza Horizon dhe loj tjera që apilujna se sa këto. Nuk keni faj se s'kina bo video shumë të mira këto, kina bo vish video tjeshta. Po shumë shpejt vinë edhe video që kanë me konë interesant. Kom ja u këthy atë lezetin e këto asë shumë shpejt. Që gëtë jam kerri që e kom blej ma mati pas në arrum janë ndryshu në gjyren. E që është e komblem, dhe që është e më ka ardhë, kështë që tashkini me po, për ju e që se dini që avon kjo kërë që tashkini me po, vishtë të qesëm një lokacion, që shtu ka kanë do kundër shtorë, ka kanë të nejtë bashkë, tre veta, të këshyrum, a janë, mënen me qilu rësë, si kur në atë herën e porë, pa ta luftu kundër rësëve, ja ku në gërdit këtë jetën, linku në asoj video ja ulon description, kështë që mëni me këshyrë, është ka gjagat në do këta e video, se di thak, dikon, ma shumë se 20 minuta e gjithësysh, a më ka dollë fenomenal. Qërë ne djemë që abona, elshova, netron me i thonë, ose boostin, tjep shpejtësi shumë, më në shalë me fluturum, që fëse shkanë të naj venë ku këtën mirë, që shtash? O, jo, së funksionaj, halosën pa orë. Nuk umlu këto, shumë pak umlu këtë e mund. Qërë ne djemë që fluturuva, o, e ka lova tipin, edhe da janë qëtë? Go play Lego noobs, po, o ka i thët dikush dikujna, se besaj që ka pas me mu. Qërë ne që i bëj? Ja gërdita jetën e myta. Dy i ku mytë, dhe tjetëri ka kundërshtor. Jo thash djemë, gjithë që ishë botë interesant, sa e luj që ishtë. Amo, mësë abit një edhe që mënën me mytë, tash. Njën një të orë të pushi, tash. Të shkeli apet me që të kjerën e fort. I shola s'ko raket më ma fut. Po, që këpisi. O, bu ka bloku diçka. Më kish bloku gjystiku s'mu këthejke. Se më isha mja gju bumën edhe kësha mytë shumë letë. Okej, okay. Tash po vazhdojnë, a veç kina me luftu këtë video për ka me ndollë diçka interesant që ore s'ko. Tash për shkaj për marrë kjerën se s'ma ka kol halo, nashta ma kol si dhjet. Hajde nesë të mo që gjësore dhe se adhejt i kjerën. Një alarm për njët, s'pë di ashtë këtë kjerë jam që e sheli. Po, dy veta! Po, që ka marrej kjerën! Po marrej kjerën pisi! Po te kësha pos një bumë në gjitë në kërë temin, e me shpërthy kërën tem me mytë ata. Sma ninu në kolle lë kërën tem, e këm pisat. Kujna pe ekni bre, në ka orë policia. Kujna pe ekni e kam këto që shkan si raket, për nej se raketve që ko emrin, që këshër në stashin zo pisat, janë të ikshëm, të qesë edhe bumën të bëj goti. S'kum lu mati plus jam me këtë gjojstiku në eri, e për kam problem me gjujt bumët sakt në venin ku dohet. Kuku je kën shëp bisat. Amo si shaj pa në tonë. Jepi, fluturo, o kuku. Mira. Mira. Qfar miri u sila në 100 herë. O, veç pak, okej. Vazhdojna. Qta po let me mujt me jek bajota janë. Kor së hargjohon, gjithë vinë. Goti në zonat janë përpora janë. Shola s'kam shunaj bume më mkollë më ma gërdi tjetën. Ah, polit të kesh, bre. Nësë me konë qëta polit, shumë alet ishë bo puma. Qërë në hortën për ju e që s'pe deni kam për njëku, se për momentin s'po dokën, e në hortë më një me po. Qaj që është me X, është ndagët qaj... Jo, sështë, ata dy përpora që janë që ata dy që u reho ma heret, për dhe kësho kitymve ka ka në ekip ma ta. Kik, o, lirë ma kërën, që ma ka qitë gishtin e mesëm. Jo, vëllaj t'i shoko s'ki me jetu mo. Me Opel Kadett, ma ka qitë gishtin e mesëm. Plus m'ka bloku, që që po m'bë policia? Që shumë shti me bo vetë vrosje, vish me myt që ato.
E myta vetën edhe ato se ku myt heshk në nështë e ku mbrëdu pak. Me t'ka se myta vetën se da isha me nëzën që atë visin. E po djenë dul me Opel Kadett, ma... Weh, ma gërditi pak jetën. Mbrish i pun. Plus tash duna me mor një kert lëtë, sikur që kështë. Sa i mu ka prish, 4 minuta së mëj me mor kert tjetër. Tash me shku me nëzën ata prit e këshyrin hort. Qëta pëdu me mor që kamionin me dru. Që këm ka vyt njerë me bo një challenge, pas më isha me gjithë. O shumë i zërë shumë e vëzit. Një sekund. Ti dalë për por, asa mja bloku. Kinat e horta e këshyrum ku janë. Qëta dy po ikon shumë, s'pja vlejnë me një. Se ta shumë e kartë ka dalë shumë. Shtu që po këthejnë atë shteti. Okej, okay, këthejon për mas, 4 km. Një se, shknejt do të për mas. Shkojnë a luftojnë apet. Te shteti sa ta ikon. Qaj opel ka deti. Po di qa mi thonë, masi me shos mëj, se e meritan me shos pisi. Kuku, që qaj bo na kjerri drej, për kjerri lat veç me të porat për ngreka. Okej, okay, qëtu mëna me i shkort. Ta shë gjena na i kartë mirë në rrugë, edhe po i po këshyri edhe so mëj me thirë një kartë tjetër. You're too far from the road, okej. Okay. Kom dha që je largë rrugës për me thirë, edhe 3 minuta së mëj me thirë kartë tjetër. Kësa kjerit fort të fjolla. Se pej mekanikut mëjnë ashta me thirë në ajteni zeqë ose që akon të blejmë Bugatin. A te provej me thirë Bugatin. E thirë mekanikun. Bastria në pruniker. Vesh pak. Peshini që shumë vesh, ta mënë si komandant. Si ushtor që ashtu diqka. Kjerit e mira i kam qito. E dhe mëj me thirë. Që akon këto kam plat kjerë. Që për thirëm Bugatin. Na vjen Bugati, edhe më dëkët dul. A, qaj Bugati që dul? Jo. Alo, s'ka dol Bugati. Ka dol një kart tjetër që do na me shku me shpërthy. Që dul Bugatin tjetër anon? Kuku! Qa ka një shtapel ka deta ma gërditën jetën po është familje një ka tje? Vesh mu po më rokon. Ajde shkojna me hartë të këshyrum ku ka kundërshtarë. Ok, shko të shteti janë halo. Ta shkojna i sulmojna shpejt. Masi e kena me Bugati, më rrina shpejt. 2 km, si janë shumë. Qëta është ja fësë shkort, këta i shkënej nalë diga. Ok, qërë në dja mrena kërri, që kënë gjyra ku që përbën shumë tje shumë. A më prapë se prapë gëtoja interjerat i ko shumë dëpt, me i krasdu për shumë me Forza Horizon që i ko të amon për i me. Po s'kam faj, se as këtan do këtë fillim, se kam pos plan me bolujem first person hish. Në këto 6, masi ma mërmenja ko me konë gjithësysh edhe first person, kanë me bot të aman sikur në Forza Horizon. Më do krejt. E, që t'jam po vjen i kundrështor, a kam bumë me ndur? Jo, nuk e kam bumë në që shtash e kam. O, e kom gju bumë në keq. Nëjse jo keq, po shumë e gjujta. Qërë marrë, o, po letë, që a kam, mu vish mu për më blokojnë. Qërë u këthyja i tipi. Yes! Ja gërdita jetën, plus tash marrëpore. Qaj që është përtheva, t'jam ke kundrështori. Qokoloko 1, 2, 3, 4. Qokoloko fare emrja. Okej, okay, mora 1.000 dolar që e myta. Jo që e mbyna i sen, se i kam 10.000, po... Se jo. Qokoloko shkaj për vitra. Ta është duna mi i policist, policia janë problem. Okej, okay, pesha dhe një tjetër, dy pesha nga atë, përshka ishë ato tjetërën, një është to që kolokën. Me Bugati, po ma dënë, me që ato ma herët, jo që të shumë. Nej, se ka deti ma gërditi ato jetën, se mirë kesh ato ma ato. Okej, okay, drejtohu, drejtohu, policia gjithë kam. Qëtu pusht është, jo, edhe pak duna me itë. Qëtë dhe që tash dëna me i për fundri urës, edhe për besaj e shë. Ose në ashtë asë për fundri urës. Ja, s'ka ka te ura, qëko nalt, ashtë një farë si pushimore që i thojnë. Si park. Okej, okay, dollëm e përshëndetëm me atë kongën e medës. E përshëndetëm me kongën e medës. Kuku, ka shku shumë. Qoko loko, përshëndes me kongën e medës dy herë.
dy herë ja kërdi të mjetën, shkojnë adhe me në një tri që nga dule. Ape dule që këllokon nga, tash komu mu hakmer, po përshkaj pja me shokun që përren nga gjithë, te këshyrëm kush e shoku i tina. Që këllokon që tash komu maqru një rakete, kam një parantin, ja së shtu lu heq më dëgët, që ka rrinë si hët. Që këllokon... Okej, me nëfta që kom bume, dhe isha mja gju bume në kry. Që të zbën me hi, të që i bina rrëfërreth. Ose hina qëtë. Pasht njoni ku ku pe i bjen me konë. Sve t'ja është nalt urës a posht urës. Më hartë për ma qëtë që për fundri. Shtu që shkojnë ataj. Ku ku ka më shpërthy? Shtu va. Për paket të më shpërthy Bugatti. Okej, okay, drejtojnë a kërrin. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Me Bugatti. Mira puna. Mo, bre, më së më thuj që jam ishi tur. Sko lidi, ja gjuj një bumë me pej qëtët jam. Bret. O, kuku, e këm gju ga vëmesh, si të bumë dhe ishta me mërë. Ja gjuj një kumper, një patate, po s'po më rrin. S'po më rrin, ka ka shumë nalt, bre, më do që s'o nalt njerë. Ma mërmenja që ko fuqi me gjuj dhe isha tja, po s'pa s'pa. Ma si s'ko, ta shi bina rrëfërrat, në gjitë ma pet nalt. Nuk ka librit, hej, vesh po këshyrëm dhe këtë. Nash ta e kalon krejt të astjerën, e ka dit kush për i vjen. Okej, okay, qito, edhe ma nalë du nga mëngjit. Okej, okay, po shkoj drejt. Ta është këthejëm qito, për mas, edhe nga lillë ta i veni ku du të me konaj. Policia nga u jek, sa është salet i ika. Ta nga të bume që i gjujta dhe vendasën më mlon të lirë. Mësë më mnjek ma shumë. Për njitëm, edhe njëherë. Okej, okay, qatja dhëtë me honë. Shumë zarë që të kur pashtë e ura, s'po di a për fundri, a u hip. Ku me ditë ku ashtë. Qëto, asa për fundri, asa për mi. Masi për fundri kesh njëherë, po shka ishtë të për të najtë. Ja, shëshne që atë u bo glesh, djemë. Ka gjithë najfar glish, ju hinë ashtë anër tokë. Edhe ta është veç bën hajgore, na hup kokë të. Hajde dalë jashtë njerë, na shta e këshyri t'i shysh. Ja, ide e s'kam ku është. Pja gjujsh ato një bumë, sa mës me thonë. Ah! Ja, sërë djemë. Po shkaj në i kanë tjetër për një, ko që kjo këtë dështim. Ku ka të kjerë se, ha, që është të poshtë janë ty. Mësë është a i qëko, jo së është qëko. Kjo është a i në fillim që e kina mytë në vetë. Nëse kanë se gabim jam, do nga me shku qik nej. Vazhdojnë a rrugën pak për shpërstan, që këka ka të bo gleshë që shpesha, u hinër tokë në ashta. Ose më shef në ikon mirë. Që kjo kamera largë, jo, nejse, jo që kjo. Që kjo ma e mira për YouTube, se do këtë ma shumë pomje. Okej, okay, dy veta janë për pora. Në regull, që tash i në ndjot. Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Zarë me për cilë këtë hortën e lojës, nishin rrugë. Da jam për fundrit, da për mi, zarë me i gjithë. Që atje janë dy ekipa, ekipa e Gjelbër, edhe ekipa e Portokal, plus ka ekipa e Verdë që e kam që tash në gatë. Jo ekipa, po lojtor të ekipa. Kruqë janë da më thënë. Okej, okay, qëto e njoni edhe pak në djo. Qëto ofër është taj vendin ku e kina inqizu atë vedjen, atë pjesën e fundit asoj vedjës vrosja prënori. Qërë këtë tipi? Qërë tipi, qërë me kalash, po kam qef me mytë mu isha. Na shta po menen që po du me i një muke, a këtë se din që unë jo morë dhe ishë mi agërdi tjetën. Ku e s'pëm bë me gju? Ua, kuku! Zdi isha ko, djem, s'po mlen me gjujt ato, kur pja drejtaj, po ma qërve, qërma një kry, djem, ki gjak për mas. A dej, ku e qa bo? Jo. Po më shefët mas qisojna. A, pisi, on nga sa së myti policia. S'po mlen me gjujt, djem, këto. Sigur me kon në ekip me to, po në s'jam në ekip me to. Më s'jum hi ka për meshtë, së më ka shti automatikisht. Fret. Më s'jam në ekip me to, vej s'po mlen me myt. O, kuku. Lëshova një bumën të u ka vimesht. Po
do mjaqju i bume, veç me këshyrë qa puna me qëto. Se nuk po mlen me gjujt qëto. Dojnë me mytë policia, që së mlen? Kur t'ja drejtajnë kry, mytë i policia. Nuk e dish, e dhe shky glesh dishka. Së po mba me mytë qëtë njerin. Pest! Am, do këtë jena hinë këto gengë e tek që me luftu kunder ty me kunder shtorve, në ka shti bashk. E shtash në shtaba me mytë, pret? Qëraj tipi? E myta, jes e myta, qërëne! Se man të rek, që ato u konë problemi, më ka shti në atë farë misioni, është si misioni vogël, më ka shti me zarë, ato në asë s'kum deshtë, për që ju konë bashkan gjitë, më tonë që e një mova me mytë njonin. Tash ju më ka bo bashkë me ekipën e tina. Hajde dhe njerë që tote e mytë të ndjenë për fund. Të portit, o, oh, ku ka me në mytë e neve, ik. Shefo qëto, o, oh, iku, manguli që këtë, së më lamë më mbrojtë, o, oh, mo. Ik se hongre, kuuu, vala ma ka fut snipe, djem, më ka prish, më ka deformu. Ma ka fut snipe, unë jam e gjystik, s'ma i bëj sen me snipe, a i garanta me maos. Hypin kërër, provej me shku me shkel, nështë ta ma fut që, o, oh, ko me myt, halo pa i shku. Pret bre, pret a kem shull ka s'kem. O e shkella, ku përsom ka ik? Ik. Më shafo që të... Ta shë kam një ide. Okej, shkojnë atë rruga. Afro më fër rrugës, shkojnë atë vihajso. Edhe sto... A... Po dhe që e kam kjerë në ofër, s'po më lenë me thirë një aso kjerë tjetër. E qesëm raketën. Arro, ka që me hesh. Mo! Me qa erdh be ka të shpejt? O, tu përdor mod... Jo, me motor, koka! Bre, qa erdh ka të shpejt, që bodolla? Bashkina me dik, jo, myti! Ku sa interesant, këse dita që ka mor motor që shë erdh shpejt, në hort e këqësha, me në isha që në kom. Qëto dhët me myta dhe njerë. E, që ta shë kom jap shtjel pak. Në shta së më dalan që jam që të pësht. Vjen gullet. E myta, ju! Që ndulli mëre raketa rruku? Ah, logu, ka pos laku me dit. Edhe pse u dak që raketa nga tia ju konë ma përpora. Që kësa më fali dhe ka erë pëndodhën dhe to që shtë. Hajde pes, hajde. Se më ke myt një 2-3 erë të mira. Mo! Ku je njës bre? E hëngër. E hëngër, jes e myta djem, ja gërdita jetën. Ja prisha motorin, tash kanë më mytë policia. Kur t'na mytë policia, kry na vedjen. Po vesa ju ka këllqy që ishte. Për ju e që keni shef ish me këshyrë këto kështë thjesht, pa plan, pa sen, që kja është një pish aty me vedjo që ndodhin sen interesant. Interesant, po pa plan. Që kjo është veni ku e kena inqizu ma herët që ju thash. Ku e kena inqizu pjesën me pronori sërb. Tash kërkojnë anal, pja o tregoj ku ka ndodhë shpërthimi. Aja vedja diçka ekstra. Gjithë kuj ka pëlqy kërë ka këshyrë. Kuj si ka pëlqy që aja ko probleme shien. Okej, diam, që ashtu ka ndodhë shpërthime. Kur kum këty këto e kum rok helikopterin. E kum edituat pjesën interesant. Po ma qëtë që është që të pusht me. A ka vjen nalt këtë tipi. Hajde të provaj me mytë edhe njëherë. Hajde apo vjen. Po vispedi. Okej, ndo këtë erë qëto. A, që ato është rrët pytja. E myta djenë për fund! Bajni shumë like, që si ju ka pëlqyer, që si jeni të knoqën, me që ja gërdita jetën shtina, edhe kësmet kena më këthy me plat video. Kjo një për video të fundit që përbëj me këtë kompjuter, edhe shumë pak kanë met, nashta 2-3 video për i këti kompjuteri, nashta pak ma shumë, se edhe merë ku pak desa të regulloj ato të rion dhe isa ti marrë lojat edhe ka mytë policia kështë që me vrasjen e policisë për mbyllën vedjen. Hajtë mëtëm të sasë më ka mytaj tipi. Kuku që vjen më mytaj, ma mire mës vetën se sa më mytaj, e myta vetën. Shien vetën arshme, tëng.